të paktën e gjetët që është nga Norvegjia. Po. Okej. Gjithë për gjithë gjërat. Ne kemi një video call një baba me të dy fëmijët e vet, që gjithkohës na kanë përshëndetur. Përshëndetje. Hello, hello. Përshëndetje. Nga po merrni? Nga po merrni dashur? Nga Australis. Nga Australia, mirëmbrëma atëherë. Sa është ora atje? Mirë është tush, mirë Aldo, ako ma këtu është ora 6:30 tani. E mbrëmjës? Ako ma ditë se usë gjatë dita dhe një orë. Jemi në Behar tani. Jeni në Behar. I dashur si qojnë juve? Armando. Armando, nga Australia, nga një origin? Unë jam nga Skrapari. Nga Skrapari. Armando, po si përfundoj në Australi, vla? Un kam jetuar 18 vjet në Itali. Aha. Pastaj unë jam me nusën time, edhe u transferova nga Itali. Fantastike. Nusja është australiane, besoj? No, nusja është shqiptare. Ah, ajo ishte përpara te në Australi, apo jo? Po, ka lindur. Fantastike. Ka lindur në Itali. Shumë të fara, shumë të fara, bëj, shumë të fara. Fala, s'kesh. Nëse apo më regjistron në televizor në direkt në video rani. Nëse na e prezenton, o, ja ku është. O, mirë me gjithë, good morning. Good morning, good morning, good morning. Po që bëjt nga Australia, am bajnë jasë mani në qikë. Si fanë se dëgjohet? Që bëjt nga Australia, mirë e një? Mirë, shumë mirë jemi. A, po mirë, shumë. Në cilin qytet jetoni në Australi? Në Melbourne. Në Melbourne, shumë mirë. Bëjni bashk me komunitetin shqiptar që është aty? Po, provojme të mblidhemi sa të mundim, po... Si kush e ka zënë Alin, ja më punë, ja fëmijë. Ja, një loj jemi, një loj edhe këtu se cilin punë të veta, edhe në tunë Tiranë një loj, dhe më thënë. Më përpara, që ku më lidheshim nga në qikë në i sebeb, në i fejes, në i njofje, në i gjëkshu, po të anis e cilin pun të beta, a stakon vlaj, në kur i thonë. Qa të i bësh? Vetëm për gëzime dhe për në i vakish i të rohë. E qartë. Mirë, unë besoj që nuk pa mërë mënda e keni marë për temën. Apo? A, unë e pashte, më shkuat e një mesaj, në fakt, edhe në... Edhe më shkruan mbrapa, a mundet t'ju marrë, thashtë më poshka problem, mundet të shkasë. Mrekulli, mrekulli. No, për temën desha thoshen, interneti dhe website, përmendimin tim ka anë të mira, ka dhe anë të këqia, nuk diskutohet. Normal, normal. Prapë se prapë ajo faj në qofë se mundet të themik shumë për fëmijit, për këto, unë vetë me rapun e fëmijive tam, që të mos penzojmë shumë kose që duhet, nda e kam kontrolin atë iPad-et e tyre, i kam gjithmonë në kontrol, i kam plidhë dhe i kontrolojnë me të orë 2-3. Në që ose kalon limitin, po e ozgjasin shik në weekend, ose jo fike dhe që duhet flenë gjumë në rajën e durë. Kështu, bëjnë atë... Po prapë se prapë, e shkelin që të regullin Aldo gjithmoneve, ke përësyshtë. E qartë, me qartë, bëjnë atë dhe ka të majtë? Po bëjnë në nazve si të bëjnë e kemi për këdherër o burë qanë. Po mime, normal se janë ka të majtë dojë për këdherër, se që do bësh? Zdoj bësh, po e gjitha i kanë. Të gjitha i kanë edhe prapë në ngopën. E, ja, kujtohu dhe vetë kërve që një vogël, a ngopesh e duke i lojtur, së ngopesh e në njerë. E, po këta sërinë asë përjashtë, e tani doli e imi përjashtë aty në parkë, mori bicikletën edhe iku në parkë. Sa mirë që ke parkë? Më të rinë në parkë, se sa të luaj me telefonë në shpi. Ke shumë të drejtë. I dashur, unë të falenderoj shumë, të më kaloni mas ditën e qetë dhe darkë në ëmbël, gjithë të mirat dhe shumë të falat gjithë shqiptarëve në stakonin e një. Faleminderit. Faleminderit Aldo, përshëndetje juve edhe pa fituar. Unë ju shikoj gjithmonë, kur mundem në oraret, se kemi qikurat ndryshe, po tani jemi në bazë ditë e shkoa me mirë për të ndjekur juve. Nëse instalon klani im, e ke aty të më dhënë e zjedhë vetë kur do të në shofësh. E kam në mobile. Kër jam në punë që përse ka në një gjaj i përdojrë ati jem shumë, se në televizore kam
E kam lidhur direkt me televizorin, me e kemi me fantastike, me fantastike. I dashur shumë faleminderit. Mos përdorim ato emra. Rrofshë qoftë. Okej, ja kalofshi mirë. Gjithë mirë zemër, gjithë mirë. Shëndet, shëndet. Mirë, shëndet. Pafshim.